Por çfarë do të thotë kjo për vendin ton? Do të kemi një intervistë me ambasadoren e Shqipërisë në UNESCO, zonjën Besiana Kadare. Zonja Kadare, përshëndetje. Përshëndetje nga Parisi, faleminderit. Faleminderit edhe ju për kohën. Zonja ambasadore, çfarë do të thotë për Shqipërinë pra votimi i djeshëm dhe tashmë deri në vitin 2027, Shqipëria do të jetë antare e bordit ekzekutiv të UNESCO? Pikërisht, kjo është një lajm shumë i bukur për diplomacinë shqiptare edhe për politikën e jashme dhe që dëshmon qartazi për reputacionin pozitiv, solid të vendit ton në arenën kombëtare. Dëshmon dhe besueshmërim që ne gëzojmë si një partner i besueshëm dhe i përgjegjshëm. Dua të theksoj se në zgjedhjet që u bëndje ishin zgjedhjet të fshehta dhe të kontestuara. Pra, kishte 6 vende kandidat që konkuronin për 4 vende të lira. Vendet ishin Shqipëria, Çekia, Slovakia, Serbia, Uzbekistani dhe Rusia. Janë 4 vendet e para që u zgjodhën nga grupi ynë. Pra Shqipëria, Çekia, Slovakia dhe Serbia, ndërsa Uzbekistani dhe Rusia humbën. Kjo, vota për Shqipërinë dje që u mori ka sjell edhe skualifikimin e Rusisë. Absolutisht, dhe dua të theksoj që kjo është hera e parë që ndodh që Rusia humb në gjithë historinë e UNESCO-s. UNESCO është krijuar në 1945 dhe Rusia ka qenë zgjedhur si antare e bordit ekzekutiv. Kjo është hera e parë që kjo ndodh, madje ka patur dhe një reagim të presidentit të Ukrainës, Zelenski, në Twitter, ku shkruan se ndikimi rus ka përfunduar. Dhe roli i Rusisë po të psohet gjithnjë dhe më shumë në skenën ndërkombëtare. Ky është një sinjal i fortë, do thoja edhe që komuniteti ndërkombëtar ka dhënë për faktin, ka dhënë Moskës, për faktin që një vend që ka kryer krime lufte, krime kundër njerëzimit, nuk mund të zgjidhet në organet të rëndësishme ndërkombëtare. Çfarë peshe do të ketë Shqipëria tani në këtë bord dhe sa antar janë në këtë bord ekzekutiv? Atëre, në bord ka gjithsej 58 antar. Doja të theksoja dhe që janë zgjedhur dhe disa shumë vende partnere, aleate të Shqipërisë, dje, ndër të cilët Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Franca, Gjermania, Mbretëria e Bashkuar dhe natyrisht vende të tjera nga Azia, nga Afrika. Bordi ekzekutiv është organi më i rëndësishëm vendimmarrës i UNESCO-s dhe ka për detyrë të mbikëqyrë zbatimin e projekteve dhe të buxhetit të UNESCO-s nga sekretariati. Pra, zgjedhja në bord i jep vendit ton një peshë politike të madhe. Sigurisht, kjo është një lajm fakt i jashtëzakonshëm për Shqipërinë, sigurisht edhe për diplomacinë. Por vota e djeshme tregoi edhe një herë dhe atë që në reagimin që bëri dhe presidenti Zelenski, pra duke u nisur e kanë fjalën për Rusinë pas sulmit dhe agresionit ndaj Ukrainës. Absolutisht, po dhe do shtoja këtu që është hera e dytë brenda një muaji që Shqipëria fiton një votë në një organ ndërkombëtar, meqense ju rikujtoj para 3 javësh Shqipëria fitoi gjithashtu një vend në Këshillin e Drejtave të Njeriut ku Rusia humbi. Pra është shumë signifikative. Pra do të thotë që diplomacia shqiptare tashmë ka ndryshuar. Absolutisht. Kjo kemi bërë një lobim të fuqishëm prej më shumë se një viti në bashkëpunim të ngushtë me të gjitha strukturat e diplomacisë, në rast të parë natyrisht me Ministrinë e Jashtme, me kabinetin, me drejtorinë e marrëdhënieve shumëpalëshe. Kemi patur bashkëpunim të ngushtë me misionin tonë në New York për të kontaktuar shumë vende që nuk i kemi patur në UNESCO, me misionin në Gjenevë, me ambasada të ndryshme. Pra ka qenë një koordinim shumë i ngushtë me të gjitha strukturat dhe prandaj dhe ky lobim u kurorzua me sukses dhe arritëm që të kemi Shqipëria mori drejt 134 vota
ndërsa Rusia ka marrë 94 vota, pra kemi patur 20 vota më shumë se Rusia. Kjo tregon për punën e mirë që është bërë. Zonja Kadre, por Kosova mungon në UNESCO. Kemi Serbin e cila lobon që ajo mos tjetë. Çfarë roli ka Shqipëria në UNESCO për sa i përket ndihmës për Kosovë? A, është e sakt, neve kemi bërë një lobim të fuqishëm në vitin 2015 për pranimin e Kosovës në UNESCO. U humb për shumë pak vota, për 3 vota atëherë. Kjo është patjetër një projekt që do të me të cilën do të punojmë në të ardhmen, pa pranimi i Kosovës në UNESCO, pasi patjetër që Kosova aty e ka vendin dhe herët as e von kjo do të ndodhë me siguri. Zoja Kadare, unë ju falenderoj, ishe kënaqësi. Faleminderit shumë.